Trukatja kundër rishrave në Malishev ka filluar. E kompania Zona Park për këtë punë është e kontraktuar tash e 3 vjet nga Ministria e Bujqësisë. Por i njëjti operator këtë vit për punën e njëjtë fitoi edhe tenderin e komunës, por me një çmim 33% më të lartë se vitin e kaluar. Për këtë arsye reagoi edhe opozita. Ata po thonë se pati kompani që ofruan çmim më të ulët. Dallimi është se këtë vit ka 400 hektar më pak për të spërkatur, onën tjetër dallimi në çmim është 15 euro humbje e buxhetit të komunës. Por në komunën e Malishevës thonë se tenderi në fjalë është në procedurë dhe ende nuk është nënshkruar kontrata e as që ka nisur spërkatja kundër rishrave në bazë të tenderit të tyre. Është duke zhvilluar, domethënë në prokurim ende projekti i komunës, por nuk jam në dioni që ka fitues dhe që ka kontratën e nënshkruar me komunën. Kompania që ofroi çmimin më të ulët tashmë ka paraqitur ankesë nga se nuk dihet pse nuk u zgjodh. Krasniqi i vetëvendosjes po pretendon se po keq përdoret buxheti komunal. Edhe për shkelje të barazisë në tenderim në këtë rast, duke ja bërë padrejt një kompanie që ka apliku dikun me 12.500 euro më lirë. Por udhëheci i kompanisë fituese Zona Park, Enver Hoti, rritjen e çmimit e arsyetoi me shpenzimet e mëdha që ka. Sipas tij, këtë vit ka mungesë të importit për lëndën e parë që i kushton 19 euro për litër.